Një ngarkes prej 292 kg kanabis sativa është sekuestruar sot në portin e Barit në një kamion që vinte nga Shqipëria. Lajmi konfirmohet nga policia e Durrësit, sipas të cilëve kamioni që transportonte Derasa ka kaluar me traget nga porti i Durrësit për në Bari javën e kaluar. Policia e shtetit nuk ka dhënë detajet e tjera, pasi çështja është tashmë pjesë e një hetimi të përbashkët me autoritetet italiane. Siç shkruan agjencia lajmeve ANSA, lënda narkotike është gjetur në fundin e dy fisht të një kamioni trailer që transporton të dru. Kanë qenë efektive të guardia di financës, ata që kanë ushtruar kontrolin në trailer dhe kanë gjetur edhe sasinë e lëndës narkotike në portin e Barit. Traileri me targa shqiptare është ndalur sapo ka zbritur nga një anije. Drejtuesi i mjetit, një shqiptar 55 vjeçar, është vënë në pranga më njëherë nga policia. Bëhet e ditur se vlera në treg e lëndës narkotike është rreth 3 milion euro.